Kur bie sirena policore, paralajmërohet lëvizja kryesore. Kjo rrugës në lagjën Velani të Prishtinës për 10 orë ishte arena zhvillimeve dramatike. Forcat speciale të misionit e Oleg Sqysh në 5:30 të mëngjesit u futën në shtëpinë e ish-zëdhënësit të ushtrisë lirimtare të Kosovës, Jakub Krasniqi. Aksioni bastisjes në masa të rrepta sigurie, ku asistimin logjistik e bën policia vendore, bëhet me urdhër të zyrës së prokurorit të specializuar të Kosovës, Meselin në Hagë. Për orë të tëra, kjo pjesë është sikur në shtet rrethim. Bashkëpunëtorët e Krasniqit nuk lejohen të ofrohen te shtëpia. Për situatën i informan bashkëshortja e ati. Krejt vuan pas dite i mbuluar mirë nga policia, sa që edhe syri kamerës e ka vështirë të regjistroj, Jakub Krasniqi futët në makinë për të nisur në Hagë të Holandës. Atje e pret nisja gjykimit, akt akuzat tashmë i është konfirmuar. Tani sa po është nisur për në Hagë, e konfirmuan se është konfirmuar akt akuzat kundër ti dhe pritet se shumë shpejt caktohet seanca para dhomave të specializuara. Por pse zgjati i gjithë aksioni dhjetor dhe çka u marr në shtëpinë e ish-krye parlamentarit? Se ka qenë operacion i bastisjes në shtëpinë e zotrit Krasniqi, tani sa po përfundoi bastisja dhe me përfundimin e bastisjes zoti Krasniqi është nis vetëm për në Hagë, ku besoj që shumë shpejt do të fluturojë për atje. A dihet për çka është i dyshuar? Po dyshohet për veprat të cilat nuk janë të specifikuara. Pas sigurimit se Krasniqi është nisur për në aeroportin Adem Jasharin, nga shtëpia ti dalin njësitet të specializuara, të cilat punojnë në urdhrat e prokurorit të specializuar. Pas tyre, nga vendi ku kryetën operacionin, dalin edhe dy hetuesit të Hagës. Krejt që ka i njau ish kryetarit të kuvendit, u pa nga njerin nga vlezërit e ti që jetan aty pran. Aja akuzan politikanët kosovarë se salën këtë situatë. U lirë që s'ka faj. Po e dhjetë këmua. Nuk e Oleksit. Po e Joni është. I deputetve tonë. I presidentit tonë. Po e ty në është. Ata i ka përgjë armejës tonjen. Ta nuk e të Evropës, se duhet nuk e të Evropës. Jakub Krasniqi, që dyshohet se ka kryer vepra të rënda penale që hynë në jurisdiksionin e gjykatës speciale, ishte marrë në pyetje në Hagë më 23 korrik të 2019.